jemi të dashur ku takuam sërish në këtë ditë 7. Uroj që t'jeni duke ja kaluar sa më mirë këtë fundjavë. Sot kam një mike të përveçantë për ju. Ka nga ata që e njohin, por më të shumtit janë ata që nuk e njohin. Kam këtu në këtë studio stilisten e cila sapo ka dalë në treg, Silvana Xhura. Silvana, si ndihesh? Mirë. Flasim pak për hapat e parë të pasionit tuaj. Si nisi? Përsa i përket stilimit. Pikërisht. Pasioni im për stilimin nisi jo më shumë se 5 vite më parë, tek po ndihmoja tezën time në atelien e vet, që ka një atelie dhe ndihmoja me gjëra të vogla, jo shumë të mëdha. Po. Por nuk e di, shumë më hyr në gjak. Morë spunto nga kjo gjë dhe filloi të krijojë. Vazhdoi të më hyr në gjak. Po përsa i përket krijimit tuaj të parë, si nisi, si mori spunto, më tregu pak nga çfarë u frymzuat. Flasim këtu gjithmonë hapat e parë të pasionit tuaj. Po. Vazhdova me gjëra shumë të thjeshta, ndoshta mund të them thjesht një copë vogël katrore, e hapur në fund dhe në kry, me një llastik dhe formova fundin tim të parë. Që formua fundi juaj? Fundi, dhe kështu domun vazhdova gjëra të vogla për veten time, po që për mua ishin shumë të mëdha sepse mendoja si fillim keni siluar rroba për vetë ju. Sigurisht. Sigurisht. Po pas filloi familja të kërkonte? Kërkonin, po unë nuk i arrija dot pasi nuk kisha eksperiencë. Nuk kisha eksperiencë. Më vonë vendoset të studionit në një shkollë mode këtu në Shqipëri. Sa realizuar ndihesh pasaj? Me vazhdimin e shkollës vazhdova edhe më shumë se këtu vazhdoi eksperienca ime në lidhje me stilimin. Vazhdova të ndihem më e sigurt në çdo veprim që bëja mbi copat. Vazhdova, u ndjeva shumë e sigurt pasi edhe me pedagogët që kishim. U formuat më tepër. Sigurisht. Dhe pedagogët që kisha ishin, nuk e di, për mua një shtysë shumë e madhe, që mund dua edhe ti përshëndes. Patjetër. Cilët janë këto? Drejtori i shkollës Petrit Kaceli, zyshën e modelimit Pranvera Balla dhe stilistin besoj se i njohur në Shqipëri Ardi Aslanin. Patjetër, e përshëndesim Ardin. Po, ju jeni në hapat e parë të karrierës suaj. Sa e kënaqur je nga tregu këtu në Shqipëri? Tregu në Shqipëri lë për të dëshuruar në fakt, pasi nuk mund të arrish gjithçka që dëshiron me anë të materialeve që ka tregu këtu. Nuk janë të shumta. Nuk janë të shumta. Kuj përkoni ju këto materiale? Në përvëndet të ndryshme, vetëm këtu në Shqipëri? Vetëm këtu në Shqipëri, do më në këtë fasë ku jam unë, pasi nuk ka shumë që kam dalë nga shkolla dhe vetëm në Shqipëri për momentin. Po shpresoj që të arrij më tej. Pa tjetër, dhe unë të uroj shumë sukses në këtë punë që ke nisur. Personalisht, stili juaj më pëlqen shumë, keni veshje me të vërtet shumë interesante. Qëfar të rheq më shumë se? Qëfar të rajton ti? Më flit pak më shumë për veshjet e tua. Po, pikërisht në veshje që do shikoj më vonë, kam bashkuar të tradicionalen me veshjet klasike. Kjo është pika jote e fortë? Pikërisht, pasi unë jam rritur në një familje që punën e dorës, grepin, i vazhdojnë, domethënë shumë, edhe sot, që mendoj se po vazhdojnë të humbet. Po. Familja ime, të afërmit e mi, domethënë vazhdojnë akoma punën. Bëjnë punë me grep? Po. Dhe fustanet tuaja? Edhe fustanet e mia janë të ndërthurura. Ka disa pjesë dhe sigurisht janë gjitha të bëra me dorë. Po, dhe kjo është një fakt që pjesët e fustaneve duhet dërsuar. Unë shpresoj shumë që se jo, mbase të bësh një stiliste mbarbotërore që të gjithë njohim, por kurioz jam të dija, a do e vazhdosh ti bësh gjitha fustanet prapë me dorë? Është pak e vështirë në fakt sepse kërkon një përkushtim shumë të madh. Kur të kesh shumë klientë. Shumë klientë për ndonjë të veçantë, pse jo? Sepse për të gjithë nuk besoj se arrihet. Nuk arrihet. Sa kohë merr krijimi një koleksioni? Krijimi një koleksioni varet se me çfarë lloj punimi e bën. Për shembull, mua punimi me grep më ka marr vetëm për fustanet pa futur pjesën e grepit më ka marr rreth 4 muaj, 4 muaj. Është një kohë relativisht e gjatë. E gjatë pasi grepin, jo, edhe shumë i gjatë jo, po që edhe i gjatë, pasi grepin nuk e kam punuar vetë.
Keni pasur... Më kanë ndihmuar, patjetër se për nuk do të arrija për 4 muaj e gjysmë po, të realizoja të gjithë. Do të duhet më shumë kohë? Sigurisht, sepse grepi kërkon shumë përkushtim dhe ka shumë detaje që janë detajet, po. Vur e re që në punimet me grep kishit vënë disa gura. Po. Ideja juaj patjetër. Sigurisht. Për të thyer pak po, për të kompletuar. Si procedon tek puna juaj, skicimi, pastaj prerja, më trego pak për këtë. Si procedon. Për krijimin e një herë të në fakt, gjithsecili që vjen kërkon një skic, një diçka normal që të bazohet, po sigurisht që marr edhe mendimin se në cilin çfarë linje do të rri. Në cilën linjë duhet të rri ajo. Pastaj skica normal është baza, ngjyrosja e skicës që duhet të jetë patjetër në bazë të copës që të shikohet më mirë detaj i fustanit. Pastaj vazhdon mënyra e prerjes që është paksa e gjatë në fakt, por që sepse e bukur besoj. Duhet jetë perfekte normalisht. Normal. Edhe një pyetje të fundit kam, sot këtu në Agon Channel do të ndjekim sfilatën me koleksionin tuaj. Doja të dija për çfarë mund t'i përdorim ne këto veshje, ku mund t'i veshim? Veshjet e mia janë aqsa të thjeshta që dhe besoj paksa moderne, që mund përdoren edhe për mbrëmje, për darsmat. Nuk e di për shumë evenimente që të rëndësishme janë të rënda deri. Të rënda, po. Të rënda që besoj se hyn në punë për çdo lloj evenimenti. Silva, falenderoj shumë që erdhe, shpresoj të jetë sa më mbar. Pasi veprat tuaja janë më të vërtet bukura. Ju më shëmi mos u largoni, sepse tani do të ndjekim vajzat e Grace Modes të veshura nga Silvana Shura. Ndiqeni sfilatën dhe kënaqeni. Të sfilat, e bëtë shumë bukur. Modelet e Grace Models janë gjithmonë formën perfekte, sigurisht dhe fustanet e Silvës. Tani është momenti të ndjekim kalendarin artistik të javës. Kishin një ritual të merrnin për dorë.
Në skenën e teatrit kombëtar vjen komedia satirike e autorit të njohur Dario Fo, Johan Padam dhe Amerikat, një komedi ku shpalosen 12 karaktere në 6 dialekte për 1 orë gjysmë. Historia e njerëzimit e parë nga sytë e një mashtruesi, me regji të Milte Kutalit dhe interpretimit të Arben Derhemit. Vjen në datat 28, 29 dhe 30 mars, ora 19. Në Metropol Teatr dhe këtë fundjavë vazhdon komedia e suksesshme me të qeshura pafund, Nusja në Thes, të regjizores Elma Dorezi. Në datat 28, 29 dhe 30 mars, ora 19. Në Zeta Galeri, Enke Lejda Zonja vjen me ekspozitën personale Vizit në Plag, në datën 26 mars, ora 19:00. Në Kinema Millennium vijnë dy premiera, La Belle et la Beste dhe Need for Speed, që e çojnë spektatorin nga bota e përrallave drejt universit të makinave dhe garave klandestine. La Belle et la Beste është një film francez, i shkruar dhe i drejtuar nga Christophe Gans. Me protagonistin Vincent Cassel dhe Lia Seydoux, filmi është përshtatje kinematografike për radhës së njohur e Bukura dhe Bisha, i vlerësuar për interpretimin e aktorëve dhe këndvështrimin regjisorial. Filmi është xhiruar në Francë dhe në Gjermani. Do e ndiqni në këto orare: 10:30, 15:30, 20:30 dhe në orën 22:30. Ndërsa filmi Need for Speed vjen në orën 13 dhe në orën 18. Unë shumë kam pas mbetur. Pacho, më thonë, gjithë kemi ndërsur në për shkollë, që ka zemra? Ai tekniku i skenës vrapon të ai shumë sa i ra kjo. Më falë pak. Ajo, më falë, së rasim teknikun që i ka humbur kjo. E ti qa është ajo? Alo, policia, gjethi, qa është kjo? Marri, regjia, Radio Kom. Dhe gjetin është në skenë. Radio Kom, të rështë aqin, ku që ka targën të rështë aqin? Afro, moskitur, pa afro, moskitur. Ajde se televizion, live jemi. Afro, afro, po thep se të bëjnë nami sot. Një duar të rokitje për djalin. Ky është djali, montoje pak të shofit të gjithë live, ja ku është kjo montoje. Ne shpesh herë falenderojmë publikun, falenderojmë të gjithë njerëzit që marrin pjesë këtu. Por nga një herë harrojnë falenderojmë njerëzit. Një sekond. Më lërë të ambaroj fjalin, të lëmë se rëgjia, një... jam në studio, jam live, kuptohet? Më dëgjon. Falenderojmë. Nga një herë harrojmë të falenderojmë të gjithë njerëzit që punojnë pa fund. Një duar dhe shumë të fort. Që është stafi. Shumë të fort. Për të gjithë ata. Për të gjithë ata që vërtet fytyra nuk u del asnjë gjatë transmetimit maraton të dielës së ditën e 7, por që janë pjesa më kryesore, më e bukur dhe më e rëndësishme. Bravo. Një duar dhe gjinja fort prap. Bravo. Tashti. Atëherë po thoja që unë kam qelluar që kam ndërtuar kështu pa ardhmë zysha kujdestare. Do flëm, jo... do flëm ke sjell krevçan këtu. Jo, jo, një sekond. Rim kështu sepse Presim, kemi orën e gjeografisë. Jo, u zysha. E takuni me gjithë për vende. Unë nuk dua të rri ashtu, unë dua të rri tek nga ajo. Zysha është një zysh ose një zyshe që do vi këtu në studio për të lutur me ne e vëm. Oh, çaje tu ke bë, lere, lutem. Desha me ta tregu që tavolina ka një vrim. Okej, okay, si duash. Çdo gjë në botë që të funksionojë duhet të ketë një vrim ku të çfryn gjërat. Atëherë stop. Oh, kjo ishte e Nietzsche's, filozofike, nuk ishte e imja. Okej. Okay. Gjithçka në botë duhet të çfryj. Fjala bie, që të ma kuptoni. Aleksandri i Madh, ju e dini kush është Aleksandri i Madh? Okej. Okay. Me ato falangat e ditë mëdhaja, po? Nuk i rrethonte kështu rreth armiqtë e tij, që të mbyste. Po si rrethonte? Në formë uje, që të çfryjnë pak. Se po ti lesh rreth ata, e kërsojnë të rrafin të bëjnë copë dhe ty. Më fal. Lente në formë uje që të i rrifte se rrifte dhe ikni me vrapa ata. Profesor, doktor Sajmiri. Kur do të thuaj? Në shembujt e çfryrjes, Aleksandri i Madh ishte shembulli i fundit që prisja të merrje. Okej. Okay, megjithatë, jam kurioz. Kjo vrima, kjo tavolina, për çfarë shërben për të çfryrë? Le të çfryje djali që është i radhës. Dua të jetë një konkurent, një mashkull. Më gjej pak shkëlqimi, ku është shkëlqimi? Atëherë, zëtë këtë mashkullin këtu me të fustanë këtë. Pa qarë njëri ju, qarë. Një mashkull, një mashkull. Më merë pak Sashenka, s'ka gjë më merë Sashenka. Apo, mora, oke. Okay. Mashkull me Sashenka nuk e qejtot. Oke, okay, dhe. Kam një mashkull. Mashkull, oke. Okay. Okay. Letë vi mashkulli. Hajde. Mashkull, hajde këtu mashkull. Erdhe. Ku e ka mikrofonin? Komplimente. Afro këtu. You're the best. Sa vjet që afroj pa mikrofonin? Një sekund. Afroj pa mikrofonin? Duro të vi. Duro të vi. Hajde, zemra me taksi po vjen. Po. Si ke emrin? 21. 21. E ke emrin 21? Clarence. Clarence. Edhe je një Clarence?
Am falë të pëllën. O, Klara, gjose mirë dhe Gentin, të dyre i me gjelosë për moshën tatën. 21 vjeç, i bje që unë para 22 vjetëve të kem qenë 21 vjeç. Ah, sa gojë bukur ka qenë sa... Jo, para 19 vjetëve. Fullë për vetën. Atere, Senjëris, shiko, shumë kush nga taj të mjojë më qua një tip shu, më dhenë, shumë të egrë, monoton. Ndyrësirë, i poshtër. Absolutisht. Edhe maskarajnë ajo është. Një... Unë jam shumë altruist, shumë open mind, edhe në moshën dorë. Besojnë ose jo, 80% të rogës e e për bëmirësi. Bukur, nëse sot do të kisha 21 vjeç, këta dy vathët, këtë jo pak nga regjia, unë do të kisha 6, sot. 6! Edhe ku? Në hund? Në hund, po, sepse hund a ime mba në gogja vathë. Bravo! Ate, e gati të luash? Po. Loja jo në shkjo. Sa lek do luash? Në qofë se ve një, shumë zohet për 10. Sa lek do të luash? E shofë që s'ke lek me vete, s'ka gjithë ka saj mire, mësë kje problem. Sa lek do të luash? 5.000. 5.000? Apo 5.000? 5.000 lek, futi pak e... Shkojnë të gjitha për fëmijet në nevoj, në fund të këti sezonit të ditës e 7? Oh, oh, oh! Për fëmijet në nevoj. Edhe unë jam një fëmi në nevoj. Ti e një burë në nevoj. Nuk më blejt babi Lego. Apo je një burë në nevoj. Burë në nevoj. Atër, e di qarë valin një humër, profesor? Clarence. Ka në dorë një pentagram, qelqin e solit, që mrekulli. Ka një varse, ka një varse tjetër. I papar. Brënda 60 sekundave i dashur, përfituar 50.000 lek, ose 5.000 lek të reja, unë do t'i apë këto kapakët, tak, tak, shu. Kapakët, tak, tak, të kutive, tik, tak. Më falë pak se me ndere e prisha pak të. A mërë hape, këtëm këtë. Më lejo të t'ambaj pak vizore. Ja, hapa. Po e që fare kapakët. Oke, bukur. Tani, loja është kjo. Brënda një minuti, përfituar 5.000 lek të reja, ti të e veshtë e këtu në goj. Dhe të ndër shfort kokën, që këto kokrat tik, tak, tik, tak. Ora lojës do të dajak, t Të bëj një prof, po të një moj pak, gjithë pas. Ka probleme, përfundimisht ka probleme. O, dole shumë, dole më shumë se zhuat. Më falë, më falë. Meri futi brënda shpejt. Kafshoje? Meri futi brënda shpejt. Një, kujdes, dy. Kjo është loja. Kjo është loja për Sajmiri që ti fuzi brënda. Duen plot 8 minuta. Vaj, vaj. Nuk e fuzi të tërë. Je gati, Clarence? Clarence? Një minute. Nuk du kokër tik-tak, tik-tak, ora lojes do të dajak. Gati, prit, gati regjia me kohën? Qarë dhomë shka më rrua, si ka dhomë djarë. Ore, do në hajë vizoren. Je gati, brënda një minuta. Ha, ka shohë e mirë? Që e ke emrin? Ziqirë. 3, 2, 1, jepi! Tune, tune po jo kokën. Shuk. Tune mërë. Në bahala, bahala. Fort, jepi. Fort për tuni. Tune, shuk. Fort. Pet, keko. Kare, tune, kare, se kja koma. Aj. O, kërë, tune, shu, eri flogës, shka gjo. Fort, tune, tune më. Tune, shu. Qekje, ha. Jepi, fort, tune, fort. Bo Minerva. Fort Minerva. Fort. Kërë. Më falë, këtë djali e ka tundur ka i shumë kokën, sa në Tiranë sot kur ta pyut isha i që se fitohë, unë isha, për se fitohë dhëtë. Nëjse, unë ty tiktak i fitohëa. Po pëse, ka që vështirë... E kishë dhe mëndje ke flokët. Ka që vështirë ishte? Kishë marë prisë të prisë modeli flokët, apo qarë? Jo mos të duke shaka, po ajo shumë e vështirë, provotin zjerë ashto që kanë gjelur. Provotin zjerë ashti këto që kanë gjelur. U, po pëse që ka gjaketa ime, unë ma dje po t'afshi.
Gati? 12 orë për Sajmirin? 12 orë për Sajmirin? I shgënyre nga jeta? Opa? Ose jam dhe me spondilatrozë, nuk më bo mirë me lu qapët zhë. Po e se, që kënë gjithu këta. Më falë. Nuk ishte? Më falë. Atëherë, kush ka tru, s'ka këmë. Ura. Ah, mordja. Më duke Sajmiri si kalë që kërko të gjithë. O, qafa. O, sa shumë e lujta, më morën me. 21 vjeç. Në lullet rinis. Edhe nuk e tunë të kokën ashtu si shduhet. Në kohën tënde e kam tundur kokën ashtu shumë sa gjë. I dashë që se kishë emrin? Clarence, pa Clarence. Pakën emrin e ma men. Fitova po humbe? Fitova. Që? Ke fituar. Që fitove me? Ke fituar 20 tiktak që janë shpërdarë për tokë. Po. Do këthejesh mena për të rishtu mene? Ullu të si në bankë shkove. Ullu pak si... Dhe me ndo për qa shërbena e ovrimat e tavrimat për shpryrë. Me në ovrimen. Kalem një konkurent tjetër. Konkurent tjetër, ta zjedhun? Jo, jo, stop. Dua dy më sakt. Dy konkurent. Meri nga Amerikani i parë në lajme. Një vajzë një djallë. Meri nga ata. Where is Jimmy? Jimmy, it's going home. It's going home. Me që i vetë mi djallë që i këngelur. Po marrë këtë vajzën, po isha ka hajde. Hajde, djalli dhe Sashenka, po kush kjo marrë? Jo, kjo vajza që ka një emër kështu, si kështë emin mi? Cenkuela. Cenkuela! Bukur, afroni shpet këtë e unë këtë. Cenkuela, si kuela. Tregoj një kamrës pjesën të duaj. Emrin? Erti. Erti. Cenkuela. Cenkuela. Gëntjan Zenela, i gëzohëm. Se mirë godën, farinderit. Atere, dhe bëjmë shumë, djalli me që është djallë, do të mbaj në dorën e ti të bukur dhe të fort këta. Nërsa, Cenkuela... Por farë, qaj është kjo, Sajmir? Ja, ta themon, afroni pak tu në qëndër, afroni. Sa e bukur qenga si jashtë ashtetit. Afro? Jo, ti Cenkuela, ma i duar që bashk? I largojmë to, se po na... Oke. Binë njoni... Provo vetëm njerë që të njësi kjo. Stop! O, pritë se më njësë mua në dorë. Ua, Sajmiri dhe Cenkuela. Oke. Stop! Stop! Brënda një minuti, ju duhet finish dhetë. Duhet me emaruate. Stop, kam i pytje. Por do thuaj. Rotullohet Cenkuela rreth boshtit vet, apo rrugullohet djali rreth Cenkuelës? Mu të bëjnë të dy si të dun. Oke. Atere, brenda, gjashti, një sekundë, sa lek do të luani, sa lek do luani? 100.000 lek. E shef që atë bëjnë Amerikonët. Stop. Përdoj me rogat e Amerikës. Unë... Basin tënë dhe pagush tifa, Cenkuela. Mikrofoni për i kishe? Qa doj 100.000 nga unë, s'kam për 200 balit. Qa i the? Dhe pagush ti. Shqipërisht. E kisa e në... Këtë 10.000 lekësh, zere se e ke 100 ti. Duhet të ambaroni të gjithën këte, brënda 60 sekonda. Maja. Fute pak për 100.000 lekësh. Erti. Këtë 10.000 lekëshin, zere si kur e ke 100. Këshu e hëngën shqiptarët ke sudja. Qiko, se është... Ti kujton që ke 100, faktikisht ke 10.000 lek. E hëngre shqiptarët, ke firma të rapidalit. Gjafer, Risudja, Qishin Diva, burë. Super. A, të morshat ke gjerë. Këtu janë 100.000 lek, ha? Po, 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 po. Faktikisht janë vetëm 10. Jeni gati? Brënda 60 sekundave. Dhe me marru gjithë. Jo, dy plumat e vegjel. Kjo duhet marru gjitha në trupin e? Cenkuelës. Qa e emrit bugër ka? Cenkuela. Jeni gati? E ka hongër kështu si pojma, e sorë që e ka hongër. Ore, dhe! O, erti! Dhe! Kështu e? Dhe do si mërkisht, do e bosht, ha? Ha? Me që e, për do ke kuptati të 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 e, apa? O, erti, si që është letra këtë vëcëja që e të heqë, e majnë dy gjona kështu. A shumë dhe lamash. Dhe! Dhe një! Jeti! For! O, që e kojda? O, gjira! Rudullohë minosh, shpes, shpes! Dhe mërkisht, vëri... Shoo! Tashti, kështu si që ani fusim në ngrirje, dhe i në një moment të dytë. Më falë, kishtë e ngellur dhe pak plasmas tu. Të morën mëndë?
Një sekond. Po duhet të kesh mend të merrë. Se na keni dhënë këtë bobinën e shkurtër më. O, o çuna. Qër pipip, kjo këto fitun, pipip. Një sekund. Galata është, a ti ku është Galata? Që a i vurin 100.000 lek, dhe ti duhet japësh për 100.000 lek, tash, ja kupton? Pa. Pra duhet japësh 1 milion lek. Ma e pak. Ore, unë e mbaj sa duash, po ti do t'japësh 1 milion lek. Një me 10 e kishe. I një pak, lutem, kujdes. Opa, mini fundi. Kujdes. Ja, si... kujdes. Ja, kjo është mini fundi, avash, kujdes. Opa. Qika e mërën e quni që mërët me lore thu? Qikuela. Jo, jo, e quni, quni. Kush? Në të qik e mërën? Ky, Loreni. O, Loreno. A, Loreni. Një milion lek të sa njëri. Ha, bravo. I love you, Loren. You too. Edhe i tu. Unë kam përshtypen që kjo ishte bobina e gabuar. Nuk ishte ajo originalja. Loreni. Po fal. Aty te kutia ti fute 10.000 lek me idenë që janë 100.000 lek. Du t'i japësh 1 milion lek. Ja, lutem, shikoj. Futa 10.000 lek për 10.000 lek, është çaj 100.000 lek. Sa kena, lek kena kutin, të kujtë do të më pak të marrësh atë liga duke të rënë kutia. Çka ka atë kuti? Kuti ka 10.000 lek, 15.000 lek. Pra 10.000 lek ta, 5.000 lek çuni. Uleni pak e banka shkollës. Uleni pak. Ulu dhe ti djalë, lutem. Bukur fort. Ku, ku ta lek të bobinën? Futë në kuti atje më ta. Ajde, afro. Qa ke? Ti ka mund ti. E, fitoj, bobina gabuar. Ndodhe dhe kështu. Në vendin e gabuar, bobina gabuar. U futë edhe ti në mes, pasta u zjerua diametri. Dhe nga 12.000 rotullime u bënë në 600. Ku është Loreni? A mund të shof Loreni me sy ku është? Loren. Ka i, kur është për qefër. Po normal, ja ka fukë vrapit. Në qovë se shikoni një djallë të kazajtale duke vrapuar, të ashtë është Loreni. Loreni! Loren! Nuk është, është. Ajde, se unë grovë stupa. Qaka? Atere, ka remë një lojë tjetër që po kësa dy konkurrent dhe bënë. Osa i mjerë. Osa i mjerë. Po lejë ose i kam ca kursime për qunit më shkojë universitet, po lejë thirri mëndjes. Thirri mëndjes! Do bëhet Qipëria bashkë me lule universitetet fara. Ore, që ne kemi 23 vjetë që presim të hamë me lukë floriri këtë di, po. Stop! Êshtë një lojë tjetër. Kaka? Nuk është? Maruma? Ka shpet? Në treme, që ke? Keni ko për lojen tjetër? Pse më pratë? E di që kuj ka një avë që me ndonë për atë lojen? Kemi Artionin. Artioni në San Siro. Me raftë të pike. Kemi ca pamje të Artionit, kur kam bërritu në San Siro. E di si a bëri San Siro? U hapë, si trëndafil që t'hynë të Artioni. Një mrekulli. Atere, mund të bëj një lojë të vogël me sashen, me... Më falë me vajzën. Ajde, edhe njërë. Afro. Le ta marrin dhe shqiptarë si bëhet kjo lojë. Fute ke goja, kujdes. Jo, na, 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 na. Na, i da caka, kështu, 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 kështu. Jo, se më prishet krefja. I prishet krefja. A, plan të regjia, afer, i prishet krefja, pra nda. Më fal, më fal. I prishet krefja, orda. E di pse se bën këtë djali, ka halë se i bjen protezat. A, kështu, am thek shu? Okej. Le ta provoj pak, provoj pak. O, sa bukur, sa bukur. Pa pse, kjo që i ka shumë. Mi, me Artioni live në San Siro. Nuk është live, janë pamjet e Artionit ndërkohë që ka hyrë në San Siro. E ke nga karamelet e shumta që ha. Po. Një sekund. Hajde të lutem mandeta në studio. Jesh të bi un mikrofonin, çfarë duash? Mikrofon, merre që latën ja, okay, hajde. Atëherë, kemi Artionin, momentet që sapo ka mbritur në San Siro, edhe më pas ai është duke pritur për të marrë intervistat e rastit, cilat me sa duket ne mbarojmë më shpejt se sa ato të mbrin. Do t'i ndiqni ndoshta në edicionet informative tona, pse jo edhe gjatë emisioneve në vazhdim. Eduardo Gidja, faleminderit. Super. Më mirë sa ndeta nuk e thoshte njëri. Ti mendoje se unë do të thoja gjithë gjëra? Po sigurisht. Tashti. Jo, sigurisht jo. Tashti, me pak fjalë, çan do? Artioni, kuptova Artioni. Kthemi ke Artioni, hajde. Përshëndetje, përshëndetje, dita e 7, përshëndetje Agon Channel. Unë jam këtu në Milano dhe konkretisht në San Siro. Interi pret në shtëpi Atalantën. Dy skuadra të cilat janë shumë pranë njëra tjetrës në klasifikimin e përgjithshëm, por janë dy skuadra të cilat urrehen prej kohësh. Tifozërit urrejnë njëra tjetrën. Pse do thoni ju? Nuk është një derbi, por është një derbi uniformash, janë uniformat të cilat kanë blunë dhe të zezën të përbashkët. Ndoshta kjo është një ndër arsyet që këto dy skuadra e bëjnë edhe më të egër dhe më të ethshme takimin mes tyre. Thank you.